Mirë jemi rikthyer pa humbur kohë, njëmi disa prej zhvillimeve kryesore. Qeveria reagon për herë të parë për sulmet e Berishës dhe Metës ndaj SPAK. Ministri Elisa Spiropali tha në seancën plenare se përmes një gjuhe të dalë nga binarët, dy drejtuesit e opozitës po kafshojnë SPAK-un, por Gazmend Bardhi akuzoi se është Rama që sulmon drejtsinë për llogari të oligarkëve. Kreu Demokrat Lulzim Basha kërkoi futje në seancë të debatit për amendamentin e buxhetit për ndihmën ndaj Kosovës. Ai ironizoi rithemelimin që sipas tij me revolucionin e dështuar bllokoi 10 iniciativa të Partisë Demokratike. Në një intervistë ekskluzive për Report Televizion, stërgjyshi 3-vjeçari që u rrëmbye i bën thirrje së bijës të dorëzojë fëmijën. Ai e quan një veprim të papjekur të gjyshes Bakrie Gjuni dhe familja e tij nuk e ka në traditë një sjellje të tillë. Nesër është afati i fundit që fermerët aplikojnë për subvencione nga shteti. Zëvendës ministri i bujqësisë Jau Plari thotë se që nga hapja e aplikimeve ka pasur interes të madh nga mbi 70.000 fermerë dhe sqaron se si do të përfitojnë fituesit. Prokuroria e Shkodrës ka sekuestruar pasuritë e shtetasit Ago Gjolaj në ndryshimet për pastrim parash. Gjolaj dyshohet si pjesë e një grupi kriminal në aktivitetin e kontrabandës dhe trafikut të narkotikëve. Mes pasurive të sekuestruara janë 97 mjetet kompanisë dhe pronat palueshme si dhe llogari bankare. 5 policë të Kosovës janë mbajtur peng për disa orë nga Serbia. Pas apelit të Prishtinës ndaj ndërkombëtarëve, 4 prej tyre janë liruar, ndërsa një tjetër mbetet ende në duart e autoriteteve të Beogradit. Sezoni Erzenit u 21 për shkak të dhunës në ndeshjen kundër bashkëmoshatarëve të Partizanit mbyllet para kohe. Komisioni i disiplinës vendosi të përjashtojë ekipit nga garat kombëtare, ndërsa është gjobitur edhe me 400.000 lekë.